qëndrojmë pikërisht në Gërdec, aty tek lapidari, ku dikur ka qenë edhe fabrika e demontimit të armëve. Sot është një lapidar në përkujtim të 27 viktimave që humbën jetën nga shpërtimi 16 vite më parë. Në fakt në orën 11 pritet që të bëhet edhe një ceremoni përkujtimore për të gjithë këta viktima, megjithatë gjatë gjithë ditës unë do përpiqem të flas me dëshmitar të asaj ngjarjeje që kanë qenë pra pikërisht gjatë momentit tragjik ku ndodhi pra edhe shpërtimi këtu në fshatin Gërdec. Ndërkohë, akoma ende nuk kanë ardhur familjarët aty për të përkujtuar atë ditë, se që për ta sigurisht është dita ndoshta më e zeze e jetës së tyre, megjithatë, Emma, kanë kaluar shumë vite dhe padyshim që nuk ka gjurmë më nga ajo ditë, nga ai shpërthim ku jo vetëm viktimat plagosur, po ka patur edhe shumë shtëpi të shkatruara, që padyshim që pati pasojë shumë të rënda. Ti e the, ti ndodhesh pikërisht në vendin aty ku ka qenë edhe shpërthimi, ku ka qenë ndërtuar vendi ku demontoheshin armët, dhe sigurisht ku është edhe krateri krijuar nga shpërthimi i barutit aty. Nuk e di, ti ke mundur të takosh familjar sot? Ke biseduar me ta? Në fakt në orën 11, pra si që theksova, në fakt në orën 11 pritet që të jetë edhe përkujtimorja, ku pritet që familjarët e 27 viktimave që humbën jetën nga shpërthimi do të vinë pra këtu për të përkujtuar të dashurit e tyre, të cilët fatkeqësisht humbën jetën, dhe në fakt do të kemë mundësi që gjatë gjithë ditës të marr dëshmitë e tyre, të bisedoj me ta dhe të pse jo t'i përcjellim edhe për teleshikuesit. E kuptoj. Mirë. Ema, mirë gjithkohon tënde për gjetur edhe familjarët, për të biseduar dhe për të sjell rrëfimet e tyre që padyshim kanë shumë vlerë për këtë ditë. Unë të falenderoj për të raportim të parë. Të uroj punë të mbarë, të ndjekim padyshim edhe ceremoninë që do të zhvillohet në Gërdec.